Një koncert i veçantë me motive tradicionale ishte ai që u zhvillua në fshatin e Paqes me pjesëmarrjen e grupeve artistike, në përbërje të të cilve ishin nxënësit më të talentuar që përfaqësonin shkollat e njësive të ndryshme administrative të Bashkisë së Shkodrës si Bërdic, Dajç, Gurizi, Bardhaj, Ana e Malit e të tjerë. Dëmlet pula bëjshin vole, Grupet pjesëmarrëse sollën për të pranishme disa nga traditat e zonave që përfaqësonin të realizuara mjaft mirë artistikisht, ndërsa u shoqëruan me duart rrokitje të vazhdueshme nga të pranishmit, duke përcjell entuziazëm dhe atmosferë për ta. Koncerti i shkollave rurale të Bashkisë së Shkodrës u realizua nga Shoqata Shpresë për të Ardhmen me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, ndërsa qëllimi i tij ka të bëjë me evidentimin e vlerave të trashëgimisë kulturore materiale dhe jo materiale, ruajtjes së traditave dhe zhvillimit të jetës kulturore në zonat rurale.